Zënë, se janë tjetër do të kemi test nga lënda e biologjisë. Kështu që nga këtë test më varët se kush do të kaloj në studime e kush jo. A i be prof Lesja ka po kush horin testëve. E mu më shjela atë i shpe me le du qeliza kështu qeliza ashtu e. Qeliza e qeliza prof. O genti, kemi kohë për të gjitha, por më së pari të arsimohemi që të kemi një armëri më të mirë. Mos harroni të përgatiteni për testin e arshëm. Heja, po shkojmë sonë të naja jo? Ma mi po shkojmë. Po po shkojmë. Heja, bira, po shkojmë t'ja? Hej, u shërdo. A po shkojnë në një sojë sa? Ka, që që pritë oshit atje jo ma? Mës nga kishte e shajro që i biologjisë nga pa të më knoqë. Po leje, bre. A të s'ko lirje? Po jo, unë e menova që... Shka menova? S'ki isha menon? Qysh nëjse, s'ka të nëjse. Mam, që shje? Të mirë, shumë mirë. Mirë, mirë. Ti, a u lodhe së? I pa, ti a u lodhe? Jo, jo, asëm, tash më përfilojmë pregaditjet për testet të fundit maturës, po jo diçka që s'mujna me arrit. A i unë të përbuk, ata presën babin me ardhë me ongër? Jo, mam, sot e ka pregatit sora një nejë dhe po dojna me shku krejt bashk. Ani, mami, ani, që shtë t'kini qef? Si t'kini qef, shko një këna shumë e shoqe. Në pregatit, mami. Ani, se jo. Hajde, të shkoni, knashno. A son të beson sorën në partë i saj? Për në zënë, po më në shprej sa me në zona, e sa para te i në mënu me në zonë, po s'ka në mujtë. Jo në mënu, po bashkë për që ata, e shë son të këtë tipi, kur ta po për veti. Okej, nëse ti e në zënë sorën, prej me e një avi ki tek të hamburgerat. He, që pas ke më knasht të pagu e pas na... Më knasht të angër marveshi. O, bo. Jo dhe keq, kështu shkojnë këto punë, më rëndësi që e knojnë dhe ke fitu diqka. Po të jetë, a vytë nëjse? Që dojnë të sonë të një nejtë të djemë të mamit, këtu po shkojnë edhe une, s'ka qare pa dojnë nëjse. Po shkojnë? Jo, jo, nuk po shkojnë, po shkojnë, une po shkojnë. Mjekësia ligjore gjenë lëshime profesionale për vdekje në shtatë zënës. O, zot, o, zot, farë pa përgjësie totale në mjekësin të unë. Dikosh ka haru që unë jam hetus policie. Pse, shpend? Pas ka ndonë nëjë vrasja, burgosja, qka? Jo, po thot një fëmi po planifikon të bëjt diqka. Joni, besoj që e njeti këta, ha? A, Joni? Joni, apo më të regon qëfar plane e kia, ja? Apo me qenë se po insiston, në ne. Dua që ti sot mua të me qeshën e shkollë, në ndë. Po du me kërku leje për shefi tënë, me të zëvëndësu dikush, me qenë se është fund javë, me të kalim një natë të mirë fëmë.
Përpozim shumë një mirë. Joni, këtë parën, unë e qenë shkollë, po dytën do të me kërku leje për i shefit. Joni, ku për shkanë? Joni. Që shpenë se qënë të shumë rrani. Joni. Kamarjar, Alban. Jonin, dëgjëm, nuk po të premtoj, po ka më mundu me marë pushim prej shefit sot. Më më bani zavëncim. Apo më të regon ti mu qëfar halë i kjo, Joni, aja? Po e din të qëfar halë i kam, kur asë nuk mundu është me folj me mu. Dëgjëm, Joni, une ka më mundu... Ti të në mirë, Joni. Po. Shef, o është dosja bene të fëmjit? Shumë mirë, falënderit. Falënderit ty, shef, se pa ndimin tonë dhe unë nuk ja kësha dalë. Shpendur nuk kam gjishtë këtë punë. Të gjithën e kanë organizu Flora dhe Agroni, normalisht, me përkushtimin tim. Shef, unë ka marrë me bisedu me ty dhe ishka nëse ka mundësi. Gjithësësi, mundesh me më thamë. Edhe po e shë që... Po të mundon dhe që e ke një brengë të madhe. Kam një kërkesë që ditëshme nga djale, shëf. Po nuk po di a më të thonë, a mos më të thonë. Po si nuk mundesh me më thonë, a e mimi që jo? Po. A ka mundësi me pas një ditë pushim? Me më zavëncu dikush tjetër? Kjo është muna? Ti. Pa si nuk ka mundësi u mendova se po kërkon diçka që është paralizushme, natyrisht se bën një ditë, dy, tre, edhe ta dish. Edhe familja jote ka nevoj pak për ty. Falënderit shumë. Të lutem. Shumë falënderit. Mirë pafsh. Pafshim. Që e së dole prej punës? Sonë të nata madhe, më sara. A të ka dole roga? Të ka dole roga, ha? Bën e gati që aty një shujt të majme ashtu të mirë. Po sonë të loja, ose po fitoj, ose po fiton. Parashikimet janë që komet mujtë, po ta shikojmë. Jo, nëse ti fiton, unë t'i paguj dy. Ti një unë e dy. Veç po të regoj që sonë dhe ka më konë shumë shtirë për ju. Keni me mbajt me në tanë jetën e gjatë. Bane gati rogën. Lej do parën shpi. Tjera të mëri me vetë edhe të regoj pastaj. Në regullë. Ajde shihim sonë dhe. Tung. Thank you.
ja, definitivisht që të faturë kena me pagu gjysë për gjysë së mbytë dhe të pagu të. Po më do këtë dhëtë me keshtë, apu? Pa dalë, pa këtë vëse e njësi loja. Hoppa! Shola ki pare me veti se... Allah e këmë duke të fërti me hopë. Ha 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 ha! Veton, në cilë të lutëm dhe kaj birë, qëtu se... Bashk më përqen biseda me këtë shokun tem. Se me thangë zuar, ndë ishte me të falenderu që mi ke plusu gërkesat e mija. O, ti si rrugi vogël. Shpend, seriozisht ja kam lejt për këtë notë sonte. Hajde, zuar. Babi, që shë kalove sot shkollë ti? Po, sot në shkollë mësusja nga ka pyt me ditar. Në mura pesa ato kënë të lejta me numërore dhe me krye fjallë. Babi muna një ullum të më pëndoren. Po, edhe? I në lypën në internet për milin. Të shkryje që kësoha më kare zejra. Nuk shtë mëre. Po. Ka fillu me vrëngosa? Babi, harrova me të kaltu të nuk pëjen shpi. Kom lidhë në gjarin në Rëman që a i shkën stari. E mësën në gjuhën aljene dhe uftën në përmbretërit fjetrë. Edhe aji vendosë mi morë thesarët e kohës, po i këthe nga pesë atë ndodhin shumë luftra. Edhe u kam butë ato u shkatru. Në këqyrë bina në Kosovë, babë, se kem nevoj. Për thesarët. Hajde, këzu. Hajde, këzu, Anja. Ta ka lidhë shvendë shefi vikendin, apo veç një ditë e ke marë? Po me vikend e lidhë, është, këqyrën. Babë. Më nëshë me më përsëri të apet që kjo ta kemë familjarë? Klutëna. Minë e babë më sukot një prendë. Apo më prendë? Klutëm. Ju një përdo me ziguru edhe tjetëre ta kemë. Po njëherë po përësi të mështë qemë, e ma vanë bisedojmë për këtë punë. Në regullë? Kamë një. Tha është bërë më sukot me vangë për prognozimin të lojës, e të bërë më lakë të është zdijet kështë vitën të lojës. O, pajtojmë plëtsisht me ty që topi është i rumbullakt, po dhe ti o zbo fort prognoza se... Vesh pjesa parë përfundoj. O, bre, po, hesa kam përqenë rezultati, njo me njo. Shoma shumë gola këna mujtë me lona juve, letë këni pështu. Ta shkurhin treneri, aty i fut në zhveshtora ata, edhe ti o bën një strategji kështu të mirë. Edhe si dalin ata, bam, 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 3-4-5 sopa dhe... Jo muhi më fundi ju, rejt. Kanë mëre muhni. Ta është shumë pjesë dytë që ka kena përbëna juve. Që, po dalin lojtartë. Aaaa, pas konftini sërë mu së tri. Vetën, që e zonin pak se filloj loja. Kam një farë gjelozë që të që shumë keq ka me hupë sa në të këmë duket. Hajde pra këzuon. Veç më sumer shumë e prognozime se hitë që ka të dëmë.
Hej, kom berit e bëmo që sërën të të prit. Ha? Harrova. A po përqen? Mhm. Për ty është? Po dhe në porë që ka me bo, ka me bo me ju. Edhe për ty? Shpend. Fotografa? Po falemnderit. Juni ja paska vlegjet ato kërkesa që i ke po për babin. Shumë e bukur, falemnderit. Juni ja bënë dhe një fatë nëse... Më pëlqej unoza. Faleminderit. Që e posova? Që vidonë që ka shkru? Lebra laj, së po dujna vetë me fitu. A pekën e ka shti më shtu për në altin. Lësë referi me juve, si gjithë mu, ke pëdijet. O po referi o me ne, topi o me ne, gollë o me ne, krejtë janë me ne, edhe bira o me ne. Be, te pime dhe ka njo, edhe ka njo me tënë. E, mos po e te projmë se... Jo, bre, është të pështu në punë, si jem, te pime dhe ka njo dhe pëqohëm. Hajde gëzuar, pra. Hajde gëzuar. Vetëm se kujdes me këto prognoza se i cë pëtë adon. Leja. Edhe këta të mitë ka erë... Që. Jam kërqo. Njerë, dule me mojnë pasë për gjashtë. E vëtëmë, se dhe më gjerë po. Qa prave? Jo, kërë gjënë të në fatë. Dhe shderi jashtë me dollë dhe më të pokëfejnë me njerë. Babë, më hangëm dorë. Të shumë prëntuve që në me përsëri të apet takimin. O, babë. Unë po të premtaj që kena me përsërit, po ditën kur nuk e di, a ne? Klasim të. Paso, mërë! Shumë bojnë e roza? Paso! Definitivisht sonte, du me më pagu faturën gjysë për gjysë. Definitivisht. Ja. Po, osti është bast. A pet lidhëm hirav tjera, na që më stani ndy. Po, basti është bast. Po, faturën sonte du me më pagu gjysë për gjysë. Ane, da, ane. Ska problem. Kështë dje që kemi më qumë shpesë sonte. Po, me shumë knatësi jam shoferi jytë. Pa tjetër. Ja. Mirë, prapë. Për më mirë. Shue? Shue.
është dhe ora? Nuk po mirën që më banu ato pak? Ora është... Po lebre të farore, ora është mirë. Shpej punë nga po të të më të më të më të më të më të më të Cila është urgjenca juaj? Alo? Policia, unë pe kërkoj vajzën. Ka dalë vajza sonte, po s'mu ka këthi shumë u ka vonu, edhe unë jëmë po me rakë, pëse qka ka ndodhë, mësë ka ndodhë diqka që u vanu ka shumë. A keni tentu me i telefonu vajzës ojnë? Po, po. Dy herë, tri herë që e treta herë unë që deri në fonda jesë ma hapë telefonin edhe jëmë po me rakë. Zonjë, ne do të hapim rastin, por ekzista një regull. Pa kaluar 28 orë, nuk mund të paraqesim si të zhdukur. Po po mu e po vjen keq shumë sa jo vajza jam e pak është smut prej asmës, edhe për që ata po tuta mos i ka ndodhë diçka. Ju kuptoj plotësisht, e di. Faleminderit, natën e mirë. Falë Ardan? Pret më së ngotë, që ka ndohë? Pret ato që me herë po vijone, hajde. Qka shpend? Gëdi, Ardani, diçka shumë i shqetsum, po të hajde se po më duash. Qka shpend? Qka se pakon diçka seriose, Ardani nuk telefonon. Regull, shkone jo. Hajde po shkone. Tung, hajde. Tung, shpend, se të gjumim. Pret jone më së ngotë?